E more mesajin e kjartë? Po, edhe i them që më ka ma madhe, edhe mungesa të ndjetë të të shpia, me gjitha të unë e kam bajt fjallon që i kam dhënë, e kam bajt vetën, edhe jam mundu që ti kajlër këto ditë sa më mirë, mund shumë, se s'ka qenë e thjeshtë kjo java, edhe të kom spirt. Ja, pra, të gjëje. Të puthi prej studios. O, të kam spirt. A, që da është e me thonë, që da është e me thonë, Vivi. Ajde, Vivi, përfundoje. Uaje. Bravo, bravo, Vivi, bravo. Bravo për qëndrimin që e ke mojtë gjatë këso jove. Do me thonë, më ka shku fjalla në tru tënë. Bravo. Respekt për vendimet e tua që i ke morë prej që i kom dalë. Gjanë, mirë. Mirë, unë jam mirë. Jem kanë pak i mërzitun, po ta shem shumë mirë. Edhe hala do me thonë nuk jam njetën reale, nuk jam këthy hala, se ish interesant pak, keni me përjetu krejt, do me thonë të njëti në sensione, nuk po du me zgjatë ma shumë se nuk bënë, pja ullo surpriz kur dilni jo, veç kur më ka shku menja të ty, do me thonë, kur jem konë vetë, e ku më dhejë televizorin, gjithë më ke dollë ti për para, do me thonë. Sare, ku më dhejë, më ke dollë ti. Nështa aja energjia e jote, që gjithë qysh i ke thonë, dërdijës tonë, ishala është më po, u konë qa që e forë që më ka shti, me dollë pikerit, me shku në dhomë, me dhejë televizorin edhe me të po. Edhe të kom pa, do me thonë. Edhe unë e mundu që të të flisja të pak të mëgjes drek dark, se s'du të bëhem edhe bestisur edhe për banorët e tjerë, që më dëgjojnë, po gjithmonë të kam përshëndet, edhe më kujtojnë, zotë se për shpis. Jo. Vivi, bërë e fort. Jo. Mos harro. Mos harro që ke thonë, edhe që i kena thonë një tjetërit. Jetu shku shumë mirë, edhe urime që me ato biskotat je konë ma e forta. Kështu që... 100% e ke marrë me seriozitet, kështu që unë e punina shumë mirë se mu nuk po mungon se po të shoh, saher po du po të shoh. Të bëjë, ma mirë. Të pretë. Të pretë, të të shosh. E në hapsyt të ndej. Kujdes. Ta the? Hapsyt të ndej, kujdes. Ah, okej. E, po kako, kako për mjë. Jo, unë e do të mi mbyllë. Jo, do shme më thonë mbyllë i sytë, se mi hapsyt ma keqë është. Më shpide shumë cigare edhe fli gjumë.